Na dim historinë vetë vendoses me PDK-n, edhe është një historinë që nuk kam kontribu kështu edhe personale shumë që ajo mu konë shumë e ashpër. A ka qenë e preqme edhe e paralajmërume nga vetë vendosja që mundet me pas koalicione me PDK-n, sepse ka, nuk është i vetëmi koalicion në Gjila. Nuk e dinë se ka qenë e preqme ose e paralajmërume, mendoj e paralajmërume në base jo, po e preqme besoj që ka mund tjetë. Në rastin e Gjilanit, për shkakun se flasim specifikisht. E di, po, sigurisht që po. Ska mujtë me që, pra s'ka qene preqme? Po, Simon, në base e parashikushme, se nashta më shumë, shumë, nëse i sheh numrat, matematikisht e kupton që në Gjilan nuk mund nëshme qeveriz vetë. Tash situata Gjilanit, si që ka shkëtonë, është një situatë pak ma specifike në base. Lëvizja në këto zgjedhje nuk ka dalë edhe shumë mirë për nga numri komunave që i kemi fitu, sepse me vota nuk është jemi keq, po për nga numri i komunave të fitu me jo shumë mirë. Ndërkash për nga komunat e mëdha, Gjilani është në base vetme që mund të konsiderohet prej komunave, sigurisht bashkë me Podujevën, po në këtë rast Gjilani që është fitu prej një aktivisti të vetëvendosjes, mund të konsiderohet si një prej fitoreve të mëdha të vetëvendosjes. Ndërkash për nga numri asamblesë vejemi më keq, pra prej 18 dhe sa na duhen për të bërë shumicën, jemi vetëm 10. Edhe kjo në një formë se tjetër na ka imponu që o duhet shkojmë vetë, o duhet bëjmë koalicion me një nga subjektet tjera atje. Për 8 vite me radhë, pra për 2 mandate me radhë, kemi pas kryetarën nga Lidha Demokratike e Kosovës, që nën kupton se në një formë ose tjetër të imponohet koalicioni me PDK-n për shkak të mesazhit të ndryshimit në qytet. Ndryshim është fitoria jonë, sigurisht, po qeverisa me PDK-n nuk do të ishte ndryshimi i madh se njerëzit e kishin prit. Ndërkaq me PDK-n që ka qeverisë me Gjilanin më herët, po që kjo ka qenë tek deri në vitin 2013, kur është një nënbajtë zgjedhjet e para lokale, në cilat ka marrë pjesë edhe Lëvizja. Në atë kohë kishte fitu Lutfia Azirin, të njëjtën anë 2017. Pra, PDK dhe për nga koha e qeverisjes, tash të pëllëm që mund të shfajsohet krejtësisht, nuk pëllëm që po du me shfajsu ose me amnistu PDK-n, për ato gabimet që ka mund t'i bënd të kalumen, mirë po për tash, në dyshim, une mund të them që edhe me PDK-n mund të bëjmë. Sepse fundja, duke qenë 2 mandate në opozit, ata domosdoshmërisht e kanë të obliguar që të punojnë mirë e drejt, në mënyrë që të mund të rrisin subjektin e tyre, i cili është një opozit shumë të keqë në Gjilan.